Pavarësisht ndërhyrjes nga ajri dhe punës intensive të zjarrfikësve në terren, flakët në fier nuk po vihen në kontroll. Zjarri në pishpor është përhapur në pjesën e pyllit me pisha të buta, të njohur ndryshe si pylli i mbretit. Ndihmuar edhe nga era, zjarri po shtrëhet me shpejtësi përgjatë pyllit, ndërsa masivi dendur pyjor e në disa raste mungesa e rrugëve po vështirësojnë punën e zjarrfikësve. Të hënën nisën në aksionin nga ajri 2 avionë Canadair të ardhur nga Greqia. Ata hodhën disa herë ujë mbi pyllin e Darzezës dhe Pishporos, por zjarri ende nuk është izoluar. Përveç ndërhyrjes nga ajri, në terren zjarrfikësit po punojnë për shuarjen e vatrave që reaktivizohen her pas here. Nuk ka ende një bilanc zyrtar të dëmeve, por siç këto pamje me dron tregojnë, sipërfaqja e përshkuar nga zjarri është e konsiderueshme. Paraprakisht mendohet se janë ndjegur mbi 500 hektar. Ndërkohë, me zitën e të hënës, një vatër e re u shfaq në kodrat me ullinj tek vendi quajtur liçeni Darzezës në Fier. Flakët dogjën disa rrënjë me ullinj dhe rrezikuar një fermë aty pranë.